Pas konfliktit për Einxhel, Arbana Osmani bën veprimin e papritur ndaj Fjoralba Ponarit. Arbana Osmani dhe Fjoralba Ponari janë përfolur shumë për marrëdhënien e tyre me njëra tjetrën që gjatë spektaklit të Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku fol për një mosmarrveshje mes tyre që lidhej me takimin e Argjirës dhe Fjoralbës me konkurentin Einxhel Shkira. Moderatorja e reality show-t akuzoi mikeshat e Einxhel se po ndikonin në lojën e saj me informacione të dhëna. Burimet e sigurta bëjnë me dije se situata ka agravuar midis dy moderatoreve, duke se tashmë çdo gjë është zgjidhur mes tyre. Arbana Osmani ka publikuar në llogarinë e saj në Instagram një foto teksa shikon emisionin Portokalli, gjatë kohës që në ekran shfaqet Fjoralba. Mbi foto ajo ka shkruar vlerësime të mëdha për moderatoren, e cila ka kaluar një periudhë mjaft të vështirë që nga humbja e mamas së saj. E bukur trime e patrombur ka shkruar Arbana duke etiketuar Fjoralba Ponarin. Duket se moderatoret i kanë zgjidhur mosmarrveshjet dhe tashmë relatat e tyre janë të mira.